që në këtë dosje ne kemi komunikimet të gjyqtarës, të paktën kështu pretendon prokuroria e posaçme, që gjyqtarja ka komunikuar me Suel Çelën për të lehtësuar antar të grupit të tij pasi arrestoheshin herë pas here në qytet dhe lehtësoheshin, po them, masat e sigurisë, dënimi dhe gjëra të tjera, por edhe rëndimi pozitës për antar të grupit të rival. Të paktën kështu thot prokuroria e posaçme në dosjen e saj dhe ka komunikime mes gjyqtarës pajtime Fetau dhe Suel Çelës. Kështu thot gjykata prokuroria e posaçme, pasi vajza e pajtime Fetau ka qenë përdoruese e aplikacionit Sky dhe me anë të telefonit të vajzës së saj ajo ka folur me Suel Çelën. Sigurisht që aty flitet për emra konkret që duhet lehtësuar pozita, njohje të Suel Çelës, ka komunikime që janë edhe deri diku edhe të po them ka një lloj note humori ku ajo i thot her pas here Suelit o ylli sa baut, ky deri në këtë lla nivele. Po mos e përmese, thash. Mos shtoj në gjë. Deri në isha, po doja të isha e kujdesshëm, po duket që isha afrimitet, kishte një. Deri në këtë lla nivele arrin komunikimi mes tyre dhe fakti është që më pas vendimet e gjykatës së Elbasanit ku ka qenë pjesë pajtime Fetau kanë qenë lehtësuese për grupin e Suel Çelës, edhe rënduese. Po sigurisht që sepse duhet të thënë dhe diçka Ida, se ne fokusohemi vetëm te komunikimet në Skype pasi ata bëjnë se ato bëjnë sensacion. Po harrojmë prokuroria posaçme ka edhe prova të tjera në këtë rast. Po them janë vendimet e gjykatës së Elbasanit që janë marrë, po në rastin e Ardian plagosjes tentativës së vrasjes së Ardian Çapjes janë prova të cilat ka mbledhur prokuroria e Elbasanit në vend ngjarje dhe është vërtetuar që snajperisti ka qenë vendosur në kodrën përballë shtëpisë Ardian Çapjes. Kështu që po prokuroria e posaçme përveç komunikimeve në Sky ka edhe prova të tjera të cilat lidhin korrupsionin në drejtësi, por edhe korrupsionin në polici, pasi duhet thënë që